Sigurisht që ka nevojë për ndërhyrje urgjente. Dy ndër pikat kryesore që duhet të vinë në ndihmë fermerët shqiptar janë mos subvencionimi, të cilën nuk e marrin, dhe orientimi i fermerëve se çfarë duhet të mbjellin. Fermerët tanë mbjellin në mënyrë kudërru mund ta thonë. Në qoftë se këtë vit ecën shalqiri, vitin tjetër shtojnë sipërfaqet. Kjo gjë ka ndodhur edhe si vjet me shalqirin. Janë rreth 700 hektar shalqire vetëm në zonën e Divjakës. Më tej është imshta në Lushnjë pa u mbjellur, pastaj pothuajse në gjithë zonat e Lushnjës mbjellet shalqi. Mos subvencionimi e bën fermerin shqiptar të dalë me humbje në krahasim me vendet e rajonit. Mos orientimi më tej nga institucionet përkatëse, nga Ministria e Bujqësisë, nuk funksionojnë fare agjencitë e ekstensionet bujqësore në përrethe, drejtoritë janë formale, nuk dalin terren, thjesht shkojnë në zyrë, marrin ato rrogat edhe kaq.